Njerëz të ashpër, individ që arrin të ndryshojnë rrymën e jetës, arkitektat që kanë në dorën e tyre vetë fatin e Shqipërisë dhe jo vetëm. Sot së bashku do të njihemi me ta, me dy nga njerëzit më të pushtetshëm në trevat shqiptar dhe europian. Dikur, thjesht një gangster nga Berati, i larguar nga Shqipëria në drejtim të Belgjikës. Aty, dhe pse në moshë të re, fal trimëris dhe zgjuarësis, tregon se ditë udhëheq, arrin të krijoj lidhje me disa nga mafjet më të fuqishme në botë, atë kineze dhe ruse. Duhet të dini një fakt që vetë Diamanti Blu tregon, arsyen pse ai prish marrëdhëniet me mafjen kineze. Dikur, alati ti. Në shtator të 2019, unë u lidha me mafjen kineze dhe bëm një bashkëpunim shumë fuqishëm. Dhe një tradhtar i mafjes kineze që kishte donte që të vdiste të gjithë plejt shqiptar, unë u zura me atëm, tha mua do vendet a e të Shqipëri, tha që të vdesin gjithë ata që lozin domino. Unë i thash i thash unë se ti nuk i ilmon do të shqiptarët, se shqiptarët janë quna me sedër dhe burra me sedër dhe janë gjyshit tanë. Dhe unë jam prish me ata dhe i thash që unë hesh dorë me ju dhe ju i në asmëri me mu dhe e ka martë, e jam bërë me mafja ruse se më kanë pritur dhe më kanë mbështetu mafja ruse. Pikërisht pabesia e kinezve, rriti urrejtjen e diamantit i cili kohë më vonë hakmeret kundrejt tyre në Amsterdam duke hequr qafe, 6 kinez dhe 2 kineze. Po, shumë e vërtet, në Amsterdam para një muaj gjysë, unë kam goditur 6 kinez edhe 2 kineze. 8 veta, kanë qenë me 12 makina, unë kam qenë me slonin tim të blinduar në Amsterdam, kemi bërë takim edhe jemi goditur me armë, dhe unë aty jam plagosur në tu në kam majtë dhe akoma plumin e kam po doni, tua nëzirë dhe kamë të ashtë. Njetë rale jam i goditur, më kam bërë atentat kinez. Por plagosja në këmb nuk është asgjë për të. Ai ka kaluar shumë vështirësi më të mëdha se kjo. Imagjinoni, ka ndryshuar dhe pamjen e fytyrës së tij. Unë fytyrën nuk e kam timen, ta dini të gjithë, unë kam bërë aksident me motor. Kur kam pasur në Norvegji, bëra i grabitje. Kam qenë me grupin e shqiponjave të Zeza. Kemi shku, kemi bërë i grabitje në kazinosh. Dhe unë kam goditur dy arabë atje, grabitje sipër. Dhe duke ikur policisë, unë kam bërë aksident madhë dhe unë kam qenë 4 muaj në gjendje kome dhe fytyra ime u zhduk komplet. Dhe këtë fytyrë unë e kam blerë, kam bërë operacion madhë. Asgjë nuk arrin të ndalatë. Me fytyrën e ti të re, vazhdon terrorin në Europë. Terror i cili për momentin që ndroni fokusuar të kinezët. A i nje liderit e tyre dhe e di se ku ndodhen. Për momentin e Qing Fung Jung, quni Link Jungut. Ta për momentin në dëve kanë ikur në Spajnë, kanë marrë një ishull në Spajnë, nuk e din Palma de Mallorca, kam informacion, kam një dy kinesi që kam besur që punojnë për mu, dhe m'japin informacione për ta koha. Një dit, hakmarja e ti për të keqen që na bën e shqiptarve, do të vi për kinezët. Ndërko duhet të dini se në fshetësi, a i bashkëpunon me rusët për të nxjerrë një vaksin që do i bëj shqiptarët të jetojnë deri në 100 vjeç. Unë me mafjen ruse do nxjerrim vaksinën dhe vaksinën do japim vetëm për Evropën. Radhë parë unë do investoj për gjithë shqiptarët që do bëjnë vaksinën dhe do rënë gjithë në 100 vjeç. Imaginoni deri ku arrin pushteti i ti, askush nuk mund të ndaloj, dhe kur përpishen të burgosin me vite, diamanti arrin t'ja hedh. Ja kam talë në barë, e kam pas dënimin 10 vjetë dhe kam berë 3 muaj e gjysë burë, kam pas avukati më dhe mirë në Paris. Miqësit e ti janë të panumërta, si me politikan, ashtu dhe me aktor apo këngëtar të famshëm botror. Si për shembull,
Padrino na tregon historin si është njohur me aktorin belg të Hollywoodit. Tregon se si atë nat i pirë, duke luajtur bilardo me shokët, godet Van Damme-in duke e hedhur tutje. E qëllon atë në hotelin e aktorit. Telefonat fuqishme tani nga në shoku im i ngushtë na Jean-Claude Van Damme që ndoshta nuk e shoh, po nuk po flas tani këtu live me ata se. Jemi njohur këtu në Belgjikë dhe jemi bërë shok të ngushtë. Van Damme do vi këtu në Belgjikë tani do jetoj. Un jam njohur rastisht në ata të hoteli ka qenë bilardo të poshtë, edhe unë e kam goditur për herë të parë se ishin pirë të dy. Edhe unë u futa për të los bilardo me sa shokët e Mina Laçi, edhe ky ishte duke los me Jacqueline, me shokun e vet, me i kines që ka qenë film. Edhe bodyguardet aty të rinë aty, unë se njifja, e kisha pak shumë për filma, por nuk e dija se kush ishte Van Damme, në vërtet, një drale. Ky me origjinë që nga këtu, nga lagja ime, këtu mrapa ka shpinë. Erdhi ajo goca vuri gurut, por si të ishte whisky aty, Jack Daniels, edhe po më shikon të keq. Duke gjutur me stek, shu për qaj e gurët. Në erdi këj për më shikon dhe mu tha, kush jeti, më thamë, ki kush jeti, thashun që më... O, tha, nuk më jeti mua, dhe... Thashun, nuk të njofë, thashun, për e të partë qa. Edhe s'pa një vja vërtet, sa unë faktikisht kisha pirë pa. E më thotë mu, jam Jean-Claude Van Damme, tha, duhet të lesh të lojnë, tha, tigësh. Dini nga këtu, tha, këtu është shlagja ime, dhe është pilar do t'jam mija, tha, do dalë që këtu. I thashun që këtu nuk dalë, thashun. Ky Van Damme ngre kam valla kshu, bëj lëvizje për të godit me karate. Unë e kuptova lëvizjen se jam shumë teknik, se kam bërë 6 vjet kickbox dhe ulem dhe ja fus me djathtën dhe ja pres me të majtë valla e hedh gati 6 metra të zonë. Aty pasaj më turren bodyguardët, më hidhen kurriz, kapen këta shokët e Mina Laçi, nxjerrin pistoletët. U bë pak e madhe, pasaj tha lini, tha, mos e prekni, tha, kush je ti? Më thash, unë jam diamanti blu, thash. Jam në Berati, thash, vjetoj tu në Bruxelles, thash, kam 99 që kam marrë tu që fmi, thash, kam marrë kushurin të fmi dhe jetoj tu. Aty pasaj ullëm, pime e që ishe në Gjek, mori pasaj Bleonën për ty se më tha për theja qikë, se mu s'dija a mirë anglisht në ato. U bëm shok, pasaj fillum të dy pinim. Mendoni, vetëm se e rahu, Van Damme e bëri shok dhe nga ajo natë takohen shpesh herë për të pirë së bashku. Arriti ta fitoj respektin e ti duke e rahur, ndonjëherë kjo opcion funksionon më mirë. Dhuna arrin të mbajnë nën kontrol pushtetin, këtë tregon dhe padrino. Me sa duket pushteti i diamantit blu, po te i kalon dhe atë të Vali Corleones me kohën. Nëse Vali ka rënë paksa në qetësi me kontrolin e ti të botës, diamanti nuk ndalet asnjë çast. Ndoshta një ditë ai do arri vërtet majat, duke bërë që e gjithë toka ti trëmbet emrit. Tani le të ndalemi te një tjetër individ. Te një tjetër gangster i cili ka pushtet të marrë në dorë gjithë Tiranën. Ai ka njerëz kudo, në çdo cep të Shqipërisë, i quajnë ata gjuajtësa. Kam gjuajtësa këtu brenda, po si shikoni, jo? Kam gjuajtësa këtu, kam gjuajtësa aty, makina aty. Gjuajtësat janë njerëz të rrezikshëm, vrasës të cilët të qëllojnë atëherë kur se pretë. Një prej tyre, më i rrezikshmi, është krau i tij i djathtë, i quajtur Clevio Junior. Përshëndes të gjithë shqiptarët, atë të gjithë gjuhësa pra, të Shqipërisë. Qa, me demek ti, o budal, qa dit ti pra për gjuhësa të Shqipërisë, ha? Qa pra, qa! Gjuajtësit e ti janë të panumërt nga çdo qyteti Shqipërisë tonë, që ndrojnë në grupë, dhe shprejnë respektin e madhë që kanë kundrejt liderit të tyre, gjuajtësit kryesor. Me këte video përshëndes Clevio Serbiano dhe Clevio Junior e du shumë bra. E respektoj shumë dhe Clevio Serbiano dhe Clevio Junior e dua shumë e respektoj shumë e për të foj. Ke respekt dhe nga Berati vlaçko, ju du shumë. Ne jemi Clevio Treshi. Treshi, tre Beratët, ju du shumë. Qa bra, qa diti. Qa po shikon ti, a?
Qa diti? Për plasim avionat. Mua kum ka policia e ngre duart lart dhe i them po mo vlaje bona. Qa po thuti? Qa po? Bona pra. Për plas aviona ti. Se ne i përplasim. Se ne i përplasim avion. Përplasim. Jam hajdut. Respekte nga Berati vlaçko, ju du shumë. Qa po thuti, ha? Gjithashtu dhe dashurin që ndjenjë për të, nuk kanë frikë ta tregojnë me veprime. Qa pra? Ha? Qa diti, ha? Keni natë? Keni natë ju e? Ju p***a me refleksa. Ha? Qa pra? Kleviano. E, Kleviano. Sebe Kleviano, te respektoj vla. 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 Kena zamër bisha. Kena respekt. Kujeme, o, bish. Dhe Klevio Junior, e përshëndesh nga zemra. A zemra pra, o buda. Ku jeni pra se nuk te shof? Ku je pra se s'pot shof, ha? Ha? Që përplas avion ati, se neve i përplas. Pikërisht gjuajtësa si këta kanë krijuar frikë në zemrat e çdo banori në gjithë trevat shqiptar. Fal tyre, emri i bosit shqiptar do dëgjohet në tërë botën. Një organizatë gjuajtësash gati për të hequr qafet çdo kënd që do guxoj të kundërshtoj. Duhet të dini se ky është vetëm fillimi. Shqipëria po mbulohet dita ditës nga garipa të tillë. Ajo po evolon. Dikur, kohë më parë, sundohe nga uqër të egër. Tani vëndin po e zënë të tjerë, padrinot e rinjë të trevave shqiptarë.